Lejohet që muslimanit i bëjë duat pa abdes, pa gusël, pa të mum gjunub, jo gjunub, femra mund tjetë me të përmushmet, mund tjetë lehon, s'ka livin. Duaja nuk ka asë një loj kushti dhe kriteri që tjetë dua. Nuk ka asë dhe problemin që ose njëri lutet pa abdes apo pa gusël. Fare. Sepse Zoti ka thënë Kur'an, u duon një as të gjiblekum. Lutë muni se unë du të përgjigjem. Dhe nuk vuni Zoti për duan asë një loj kushti që duhet plotësoj besimtari si që vuni kusht për namazin, si që vuni kusht për shemull për gjuman, etjere, etjere. Kurse për duan nuk ka vënë asnjë lloj kushti.